Pas kritikave të Ridvan Bëshatit, shefit operacional të shërbimit zjarfikës Shkodër ndaj administratës së zonave të mbrojtura Shkodër për rastet e zjarreve, ka reaguar dhe specialistja pranë këtij institucioni Age Martini. Faktikisht hysh me datën 1 korrik ne kena pas disa raste zjarresh në territorin e zonave të mbrojtura Qarku Shkodër, kryesisht në pjesën e lumit Buna Velipoj, që përfshin kryesisht Velipojin, malin e Koleve, Maja Zez, por gjithashtu edhe fshatat përrreth e bregut Liçanit Shkodrës, kryesisht ajo që është pika më kritike në rast të zjarresh është edhe mali i Taraboshit, pjesë e Liçanit Shkodrës. Ajo që ndoshta më than faktikisht është që pikë së pari drejtoria e shërbimit pijor në Shkodër ka 5 vjeçar shkri dhe nuk ka. Kështu që i ka kalu si strukturë bashkisë. Ajo tjetra që desha me thanë është se ne nuk kena staf të mirë fillë për pjesën e zjarfikses. Stafi jo nuk është i specializum, normalisht ka mësimet e parë, se teknikat e parë më në hynë zjarën në momenti që mos me përhap zjarri, por që nuk kena teknikat mirë fillëta edhe mjetet mirë fillëta për rastin e pikës zjarrit. Për malin e Taraboshit ne kena vetëm një rojë mjedisor i cili është ngarkuar me shumë detyra të tjera përveç pjesën e zjarfikses. Ajo që ne normalisht dhe punojësit tonë këtë periudhë kohë kanë shumë parasysh është sinjalizimi i parë në rast të zjarrësh. Faktikisht nëse ne do të kishim 30 ose 40 punojës, kjo do të ishte një situatë ideale për zonat e mbrojtura. Ne kompletën staf kena 26 punojës. Ku prej tyne janë 14 rojë mjedisore në komplet drejtorin rajonale të zonave të mbrojtura. Nuk kena staf shtes, asë nuk ka, asë njërë në qyshën krimin e administratë zonat mërëtane nuk kena staf shtes, kështu që kja është totalisht e pavërtet. Unë kisha me doa shumë që me i pas të pëndorë, normalisht që na ishin ba një nim shumë e male, edhe për zjarët, edhe për pjesët vite, për që realisht nuk kena. Ajo tregon funksionimin që ka ADZM me Shkodër dhe tregon për julën më të rëzikshme të zjarëve. Rastin e parë normalisht informacioni vjen prej rojes, ose roja mundet me marrë informacionin prej banorve. Vjen informacioni tek ne bëjmë lidhje tona me shtabin e emergjencave, me zjarfikse, tonë du me gjithë rastin realisht edhe me falenderu shumë punojësit e zjarfikses për ata të terrenit. Për julla ma rëzikshëm mund jetë gushti dhe shtatori sa i përket zjarëve, ne kena një shtrirje, si që dhe thatë, kena një shtrirje shumë madhe zonave të mbrojtura, dhe me thonë, komplet bashkia që arkoton të përfshi dhe pikat, në është athej, fej dhe të arboshe që anë pikat, edhe me nërhy është shumë shtirën të, në është allë pjesa me nërhy me ka një kishë në gjose shumë me shku me kamë ose me pompa të kraut, është shumë e shtirën, disa rrasë edhe pa mujten. Kështë që në varsi dhe zona, por që realisht është situatë e shtirë, dhe kja është e përviqme, dhe me thonë. Ndër të tjera, Martini ka një apel për qytetarët që të tregon të kujdesshëm.